Problemi jonë, kemi mbi një javë që nuk kemi drita. Fiken në 8 të mëngjezit edhe vinë 6 mbas dite. Është shumë e vështirë sepse nuk është puna se s'kemi vetëm drita, nëse ikin dritat ne s'kemi as ujë. Kjo punë duhet bë urgjentisht, vihet boksi ke kabina ajrore Ruzhdi Suvaj. Zgjidhet brenda 4 orë, 5 orëve. I vendosur boksi, i të lidhet kabllot. Kaq, ja po është, po themi, gjithë ditën. Po ne kemi kaq kohë, vdiqëm, i la llama. Sa ngrim nga gjumi ikin drita, s'po him dot në banjo ma, u qelbëm, se dhe ujtin e kemi me pompa, s'ka ujë të rrjedhshëm. Unë kam fëmijë të vegjël në familje dhe gjitha këto zonjat mbrapa kanë nga një beb në shtëpi. Supozohet që do qumër, supozohet që ka temperaturë, ujë s'ka, drita s'ka. Ikën këto të gjitha, e para për të ngrënë, për të pirë me radhë. Po një që ka të smur në shtëpi, iku dhe kjo. Po tjetra që mund prishet frigoriferin, prishet kondicionerin, prishen gjitha gjërat me radhë, kush mi paguan? Kjo është java e dytë. Minimumi supozohet do merret një njoftim. Do thoni ju çfarë do bëni me njoftimin, po të marrim masa dhe ne. Të heqim mishin nga frigoriferi, të heqim perimet, largohemi, të jetojmë si njerëz. Është depresion. Është shumë e vështirë. Siç e tha zotëria, mungon mundësia për të shkuar në tualet. Kemi 2 javë pa drita. Edhe thot deri në datë 4, vinë gjithë ditën. Pin birra, lanë atë shicini me pa blej birrat se blejnë ke ky edhe i pin se kanë me orë pune, e kanë me ditë. Kur ti det qefi fillojnë, kur ti det qefi e nalojnë. Jemi me fëmijë të vogël, do marrim tasin dorë, do shkojmë mbajmë ushqimin ke komshit, vetëm lia jonë. Edhe kanë thanë që i fikim vetë ne për siguri se ne nuk kemi punë me linjën e juj. I me se qysh do bëhet puna nuk e di, se ne nuk qohemi me fol. Po bëhen punime, kemi qenë edhe tek drejtori kjo sheja, po bëhen punime, thënë. Po unë nuk e kuptoj, nuk arrij ta kuptoj se si mund të bësh punime edhe të fikësh një komunitet tër pa drita, nuk arrij ta kuptoj. 300 shtëpi, 300 shtëpi po është dhe zona e mjekësit andej. Përveç Fushëmbretit, 300 shtëpi. Këtu, si lagje, jemi vetëm ne më të persekutumit që kur e ka bërë Abdylxhaja. Asfaltin, ai asfalt, a ne nga ne nuk ka asfalt. A myll, ne kemi telin e kanë ba, po prej njanit aty nuk lënd. Sot mos me prish murin, o lale, jepja lekët, prisha murin, vej aty, atë. Po jo, vetëm nga kjo, vetëm kot të demokracisë janë shtru kjo rrugë. A ne nga ne jo, pse jemi 20 e sa shtëpia, jemi vetëm se jemi të djathtë.